Horoskopi ditor e hën 9 shtator 2024. Dashi, jeni duke u përballur me një rrugëtim i cili do t'ju lejojë që të përcaktoni qartë jo vetëm objektivat tuaja, por edhe pritshmëritë në sferën sentimentale dhe familjare. Këshillohet të jeni më të kujdesshëm në çështjet që kanë të bëjnë me investimet. Demi, parashikohet një ditë e cila do t'ju gjejë më të qetë dhe më të relaksuar edhe në situata të cilat prej kohësh ju kanë gjetur të acaruar. Në këtë moment është e rëndësishme që të përmblidhni disa vendime që keni marrë në të kaluarën. Këshillohet që të jeni më të përqendruar. Binjakët, do të jeni mjaft të befasuar nga një fitore papritur, e cila do t'ju lejojë që të merrni rezultate të mëdha. Nga pikpamja sentimentale, kjo ditë ju fton që të kaloni më shumë kohë cilësore me familjen dhe partnerin tuaj. Shfaqeni hapur ndjenjat tuaja. Gaforia, do të shfaqeni të suksesshëm në vendin e punës dhe kjo edhe për shkak të rigjetjes së sigurisë, e cila do t'ju lejoj të rikuperoni të gjithë kohën e humbur gjatë javëve të fundit. Parashikohen mundësi shumë të mira edhe për të rikuperuar një raport. Luani, parashikohet një periudhë mjaft e frytshme për ndjenjat dhe dashurinë. Megjithatë, duhet jeni gati që të hithni hapa të parët. Nga pikpamja profesionale ka disa negociata të cilat duhen mbyllur sa më parë të jetë mundur. Virgjëresha, kjo ditë është mjaft e favorshme për të gjithë ata që kanë në plan të çojnë përpara projekte të rëndësishme nga pikpamja ekonomike. Këshillohet të mos jeni shumë të nxituar në dashuri. Peshorja, ka disa eksperimente të cilat do të rezultojnë mjaft premtuese. Sa i takon karrierës tuaj aktuale, do të jeni mjaft kreativ dhe kjo gjë do t'ju lejojë që të përpunoni strategji të reja inovative për të arritur rrugën e suksesit. Akrepi, duhet të përpiqni të merrni në konsiderat disa vendime të së kaluarës dhe të bëni disa ndryshime thelbësore për shumë nga projektet tuaja. Këshillohet që të mos jeni shumë impulsiv, por mundohuni të planifikoni çdo lëvizje me saktësi, në mënyrë që të shmangni të papritura të mundshme. Përgjigjet pozitive janë fare pranë. Shigjetari, ky është momenti më i mirë për të shmangur konfliktet në dashuri dhe në vendin e punës. Jeni lodhur shumë ditëve të fundit, ndaj mundohuni që të shmangni ngarkesën. Bricjapi, kjo është një periudhë shumë e mirë për të nisur negociata të reja dhe investime interesante për karrierën tuaj profesionale. Merrni më shumë kohë për të menduar për veten dhe për të rigjetur harmoninë në të gjitha raportet tuaja ndërpersonale. Ujori, gjatë kësaj dite do të keni mundësi të rishikoni disa nga projektet tuaja dhe të përpunoni zgjidhje të vlefshme për të zgjidhur të papriturat me të cilat jeni ndeshur gjatë ditëve të fundit. Peshqit, kjo ditë është mjaft interesante për të gjetur interesa të reja apo për të bërë njohje interesante si nga pikpamja sentimentale dhe nga ajo profesionale. Një raport miqësor mund të kthehet në diçka më shumë. Sa i takon punës, duhet jeni të gatshëm që të përballeni me negociata të rëndësishme.